Bereqeti është me atë që e mbjell dhe si e trajton. Në qoftë se e trajton dhunshëm dhe s'e punon, atëherë s'ka bereqet. Dhe Kurti duhet me qenë i gatshëm për me zgjedh presidentin, kjo është puna e tij. Nëse ai dëshiron prapë po them që të bëj akrobacione politike, atëherë mundet kështu me çu ftesa me SMS, me i thirrë kryetarët e partive një nga një dhe pastaj me thënë këta s'po doj. Mendoj që e thashë edhe dje dikun që Kurti mundet me zgjedh presidentin, ashtu siç mundet me gjetë kandidatin edhe nga PDK-ja. Por Kurti duhet me qenë bashkëpunues, bashkë me PDK-n dhe me të tjerë për t'u ulë dhe për të biseduar gjerë e gjatë se çfarë po dojmë. A po dojmë një president që i shërben vendit, apo dojmë një president i cili është vasal i kryeministrit?